Të shumta kanë qenë reagimet për ndarjen e gajetat të deputetit Bashkim Fino, duke u pasur edhe me një vendim të Partisë Socialiste. Ne do të flasim për këto reagime me kolegun Ervin Koçi. Ervin, një ngjarje e rëndë, COVID-19 nuk ka mundur të mbijetojë edhe një prej figurave të rëndësishme të Partisë Socialiste, të cilat kanë qenë reagimet deri në këto momente. Përshëndetje Denisa, mund të themi që nga kryesia kuvendit do të bëhet organizimi i ceremonisë morntore për ish deputetin tashmë Bashkim Fino, pranë Pallatit Kongreseve nga ora 11 deri në orën 16. Do zhvillohen homazhet dhe më pas do bëhet përcjellja e tij drejt banesës së fundit. Ndërkohë, reagimet kanë qenë të shumta nga aktorët politik në vend, duke treguar një bashkim për sa i përket humbjes së jetës së Bashkim Finos. Si nga opozita ashtu dhe nga majoranca pati pati disa mesazhe ngushëlluese për familjarët. Për sa i përket shumicës, kryeministri Edi Rama, krahas ngushëllimeve, u shpreh se dita sot me do të konsiderohet ditë zie për sa i përket selis roz dhe nuk do të zhvillohet asnjë aktivitet elektoral. Ngushëllimet erdhën nga presidenti i Republikës Zoti Ilir Meta dhe nga ish-presidenti Bujar Nishani, i cili tashmë mban dhe postin e kryetar Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, ku shpreh ngushëllime ndaj familjarëve për humbjen e jetës së Bashkim Finos. Dhe besoj do tjetë ceremonia mortore, do tjetë në respekt të gjitha masave anti-Covid, apo jo, Ervin? Pra, do tjenë një rreth i ngushtë mish dhe familjarësh, apo jo? Përderisa zgjedhur Pallati i Kongreseve është një ambient që siguron distancën nga distancën e personave dhe respektimi masave anti-Covid, besoj do jetë rigoroz, duke qenë se edhe vetë deputeti, ish deputeti tashmë Bashkim Fino, humbi betejën me COVID-19. Faleminderit, do të përcjellim këtë zhvillim edhe në vijim, ishte kolegu Ervin Koçi.